U rikthyer pas një vepre mistike, por shumë e ëmbël. Duke mistike, kështu, por kënga ishte tepër energjike edhe tepër nostalgjike. Edhe tashmë edhe më keq u bëra se nuk shkova. E ndjen atë. Po, tashmë edhe më keq. Patë ftesën për të shkuar, për ta vizituar dhe për të mbushur me energji të mirë, por ja që nuk shkova. Ne do t'ju garantojmë edhe shikuesve tanë, sepse javën e ardhshme, domethënë nga e hëna, do të kemi një kronik më të zgjeruar konkretisht me koncertin i cili u mbajt në Kumanov dhe kujt i themi mirëmëngjes. Dhe kush është fajtori i koncertit në Kumanov? Tash jo fajtori, por kush është meritori për këtë koncert, të themi. Shpëtim Mustafa, mirë se erdhe. Shpëtim mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe në emisionin e mëngjesit 9:11. Dhe faleminderit për mundësinë. Shpëtim, si janë mëngjeset fillimisht, më thuaj kështu, sepse muzicianët e kanë pak defekt profesional, kështu dëgjohen pak më vonë. Zgjimi nuk e besoj. Kam pas më herët, po tash që kam filluar me punë tash e një vit, jam stabilizuar, jam mësuar. Si fillon mëngjesi, Shpëtim, sepse unë zakonisht kur e nis mëngjesin, është një kafe për njërin sy, një për tjetrin. Ti me një apo me çaj? Me çaj. Me çaj, Me kafe jo. Muzicianët nuk e dëmtojnë zërin. Aha. Edhe kam një rregull kështu pa hangër mëngjes nuk filloj kafe. Nuk funksionon. Jo. Shiko, shumë mirë. Shikon, njerëzit normal, sigurisht. Faktin më të rëndësishëm nuk e humben. Kur se kam provuar këtë mëngjesin me çaj, shikoj se si ndikon në kur s'ka. Me të vërtetë. Shpresoj që në vitet në vazhdim, nëse i kemi, do ta provoj edhe këtë mëngjes. Duhet patjetër, besom. Na jep energji apo jo? Unë zakonisht kur e marr kafen e mëngjesit, gjithmonë edhe dritrohet. E kemi një kafe. E pim kafen së bashku, nesër çaj. Nga aparati, çaji që na mundson. Shpëtimi thot çaj me mëngjesin, ne vetëm me çaj nuk mundet, kështu që po qëndrojmë te kafja sepse mirë jemi. Për ta organizuar një koncert të tillë, shpëtim duhet pak kafe më shumë, kafein më duket. Më thuaj si erdhi ideja ta formosh oktetin, një përzgjedhje super e mirë nga super artista, të cilët të gjysmën kam pasur nder që të studioj së bashku, se ti kem koleg në studime, mirë po edhe shumë nga gjeneratat më të reja. Më thuaj si lindi gjithë ideja e oktetit. Këtë ide kam pas tash shumë vite, prej kur kemi kënu bashkë, për ndryshe nëse nuk e din, Valbona ka qenë në Akademinë të Muzikës. Antare e Korrit plus. Edhe në Korr, që njiheni mirë. E Korrit të parë, që është Korri aty ku hin studentat e përzgjedhur. Edhe kemi kënu bashkë shumë vite në për turneja të ndryshme. Dhe prej atëhere kam pas si ide ta formojmë një ensemble vokal profesional ku do të këndojnë këngë shqipe, po të përpunuara për kor. Dhe tash pas shumë viteve u kriju mundësit, tash kemi mjaft këngëtar. Zërat mirë të veçantë. Po, të interpretoj një program të tillë, goxha virtuoz, jo të lehtë, por që kanë arrit me sukses ta përgatisin. Sidomos është mjaft e vështirë se flasim, domethënë kori zakonisht është, si më thënë, një përmas më e madhe e njerëzve dhe ndoshta është pak më e lehtë. Kur flasim për oktet është mjaft e vështirë, çdo zë është i veçantë, çdo gjë ka harmoninë e saj. Përgjegjësia është shumë më e madhe. Shumë e madhe. Nëse njëri gabon, domethënë bie. Përveç asaj kemi pas edhe një pika e dytë, kënga Dashnor Tubana. Flasim pak edhe për repertoarin, sepse mbi të gjitha, Shpëtimi nuk është vetëm një vokalist, është edhe kompozitor, aranzhues, i shumë po. Do të thënë aranzhues i gjithë. Kompozitor është fjalë e madhe. E madhe po, jenë hapat e duhur. Mbrëmjes që patën mundësi, do të thënë gjithë ata kumanovarët ta shikojmë, por ne do të kemi siç premtove, do ta shikojmë edhe nga dita e hënë, të shikojmë ta ndjekim të gjithën. Edhe të ndëgjojmë edhe këngët miqdashur, do të thënë janë këngë që si thot populli, me mornica, që të çojnë mornicat. Ky ka qenë komenti të gjithë të pranishmit që kanë që kanë përjetuar aty kur ishte. Sepse në fund e lam një këngë folklorike, këngën Lulzoj Fusha, që e kam përpunu unë enkas për këtë koncert, dhe u kriju një moment shumë emocional, dhe ka pas shumë njerëz në publik që kanë qajtë në fund. Sepse është vërtet është një këngë melankolike, është shumë dramatike, ka një dramë. Trajton një temë shumë tragjike. Edhe repertoari tjetër, vepra tjera të cilat I keni këndu? Veprat janë Por si fleta e Illit Zotit, që ka qenë poezia e Fishtës, poezia e pamshme e Fishtës, dhe ka qenë dikur himni I parë shqiptar, po. E dyta ka qenë Dashnor Tubana, që thash ka qenë vetëm për zëra mashkullor,
Kemi qenë 4 meshkuj, do me thanë seciliza sigur me këndu solo, secili ka qenë një përgjegjësi shumë e madhe. Është këngë Shim dhe Shpalit, kompozitorit, që ka ndru Gaco Qako për herë të parë. Gaco Qako, po. Nëse nuk gaboj. Po, më duket po. Po thua që për zëra mashkullore dhe është mjaftë përgjithësi e madhe. Për zgjedhjen si e ka bët autorëve dhe të këngëve? Normalisht po flasim edhe për zërat vokale të cilët janë tenor të njohur. Duhet i përmendim pastaj të gjitha emrat të cilat po i përmend tash. Po mundet. Antarët krejt, Fjolla Reqica është sopran, Hana Palloshi sopran, Ariana Jashari dhe Alba Zegjiri alt, Ismet Veyseli, tenori i njohshëm, Shinasi Ramadani, një tenori mrekullueshëm, të dytë këta punojnë në operën maqedonase. Arbër Curi bas dhe unë bas. Programi tjetër ka qenë Me Lulet Bukura. Pastaj ka qenë Baresha. Oj More, oj Arbëri është një këngë arbëreshe. Një këngë shumë interesante. Pas ka një gjeografi të mirë të përzgjedhjes të jemi mundu me përfshi krejt gjitha trevat. Shpëtimi është një patriot. Kënga Moj More, Moj Arbëri është një këngë që tregon për vuajtjet e Arvanitasve, të cilët shpërngulen prej Peloponezit për në Itali. Dhe është këngë mjaft emocionale dhe ajo shumë interesante. Pastaj e kemi Bareshën, që e dëgjum tash. Kënga Oj Zogo. Një repertuar shumë i gjatë, duke marrë parasysh që vokali është instrument që lodhet më shpejt se... Do më thënë 20 minuta ka qenë... 20 minuta program. Mjaft të vështirë. Kënga e Jusuf Gërvallës, Kënga e Bilbilit, Kur më vjen burri nga stani, dhe e fundit ka qenë Lulzoj Fusha. Ku përmbylla e qershia mbi tort, ku kanë shpërthyer edhe emocionet edhe moarnicat siç e përmendëm. Po më pëlqen përzgjedhja gjeografike të gjitha këngëve, të gjitha trevave, këngët sa më të mira, po. Që edhe njerëzit i dinë, por në një mënyrë pak më ndryshe kur i kanë dëgjuar, sepse kjo e bukura e oktetit në përgjithësi është sepse je afër aty, e dëgjon, e përjeton, edhe zakonisht zërat njerëzor janë Valbona e din, është instrument i gjallë. Janë 8 instrumentet gjalla që këndojnë. Që këndojnë live aty për aty. Dhe është një ndjenjë shumë emocion i fuqishëm. Vetëm ata që këndojnë në kor e kuptojnë atë. Niveli dopaminës dhe si them fillove të flasësh si nutricioniste tani. Jo, po është shumë e vërtetë sepse më kujtua një koncert të cilën e kemi realizuar në Poloni, po në Poznan, është dritroaj një emocion që mbi zotëron, është gjithmonë kur këndon në kor, mirë po është ndonjë koncert, ndonjë vepër e cila të lë domethënë pa tekst edhe pse e duke kënduar. Koncertin e Poznanit nuk do ta harroj kurrë, ka qenë një emocion ku të gjithë kemi kënduar në një zë, domethënë i gjithë kori ishim në një emocion të papar, kur edhe vetë dirigjenti e mbaj mend filloi të dridhej sepse ishin emocione të cilat nuk përshkruan asnjëherë. Ndodhi kjo pendje që ka ndodhur edhe kjo me oktetin. Ngjajshëm po. Ngjajshëm, ëh. Sidomos në këngën e fundit Lulzoj Fusha ka qenë ndjenjë. Sa u përgatitet për këtë koncert? Gati një vit. Më shumë se një vit që kam filluar me i punu aranzhmanët tonë, sepse ajo don kohë. Dhe një vit përafërsisht antarët i kanë ushtru veprat në vete. Pastaj 2 muajt e fundit kemi ushtru kështu bashk. Do të thonë relativisht pak kohë për 2 muaj, të themi kështu. Po kjo është e bukura kur punon me profesionist, është shumë më e lehtë. Ta bini edhe në Shkup këtë koncert, a? Patjetër. Që në muajin nëntorin, tani më kemi nëntorin. Ja i kemi festat tona. Dhe do të mundohemi që ta bëjmë nëntorin e ngrohtë, konkretisht këtu në Shkup, për gjithë shikuesit tanë, për gjithë qytetarët tanë, për të ndjekur këta koncerte, të cilët po zhvillohen nëpër qytete të tjera. Unë do doja të ndalim pak edhe tek organizimi, sepse këta organizime pa financa nuk bëhen. Me siguri që aplikonin Ministrinë e Kulturës apo keni sponsor të jashtëm. Ky projekt ka qenë prej Ministrisë Kulturës. Po në vazhdim nuk e di si do të vazhdojmë, ju bëjmë apel institucioneve, bizneseve që të sponsorizojnë. Që të mbështesin eventet e tilla. Dhe do të shohim në vazhdim. Patjetër që do të aplikojmë prapë në Ministrinë e Kulturës,
Po edhe ju bëjmë thirrje këta që organizojnë njerëzit që janë përgjegjës për organizimet e nëntorit edhe të ngjashme. Në festival të themi të flasim kështu konkretisht do një sallë speciale. Po. Nuk mund të jepet në teatr apo po kemi hapësira të mrekullueshme. I kërkon edhe sallë hapësira speciale. Cila është ndër hapësirat që dëshiron ta realizosh? Se unë më duket që ndoshta Daut Pashe e dish. Në hamamin e Daut Pashës, po. Është hapësira akustik ku reflektohet zëri dhe Daut Pasha nëpër kisha, nëpër sallat të cilët janë kështu, aty mund të mbahen konkretisht koncertet live. Unë do doja të të pyes çfarë do thotë për një artist në Maqedoni, në një vend që ndonjëherë arti vlerësohet, por ndodh shpesh edhe harrohet. Ja, përgatitëm koncertin, u kënaqë njerëzit, dalin me emocione, por mbas 2-3 javësh si shoqëri kolektive kemi një amnezi që harrojmë gjërat. Të ndodhen kjo në perceptimet, në hapet e tua të jetës, harrohen gjërat shumë shpejt, nuk kemi njerëz të cilët të japin fiksa për të zhvilluar më shumë, për të investuar më shumë në Besoj që njerëzit kanë filluar t'i kthehen vlerave. Sepse janë mbush deri këtu me shikoj një anë tjetër pozitive monedhës. Unë jam optimist prej natyrës, kështu. Po duke pas parasysh reagimin dhe numrin e publikut në Kumanov, që edhe ne realisht nuk e kemi prit aq shumë. Ka pas shumë njerëz, pjesa më e madhe që kanë qëndruar në kam deri në fund dhe duart trokitjet nuk janë ndalë në fund. Përgatitet bis? Po. Po. Cili ishte? Jo, e kthym faktikisht këngën e Bilbilit. Shumë mirë. Sepse aty kishte pra duart trokitjet kur vazhdojnë, duhet të kthehesh dhe të këndosh edhe një vepër, po. Jo, për publikun edhe një vepër këndohet, po. Shumë bukur. Po ka qenë një feedback prej publikut nuk e kemi prit. Ta shpjegojmë se kemi jam mbushur më aq shumë me emocione të çuditshme njerëzit dhe kur vinë aty e gjejnë atë shërimin e plagës të shpirtit dhe prandaj është ajo sinqeriteti që u adhurojnë me dorë. Jo, ja vjen edhe të theksohet se kemi shumë koncerte kuartete, kemi hardcore, kemi domethënë flasim për instrumentista, oktetet, a cappella, si të them, zëri mungon shumë. 8 persona, oktetet. Po mund të bëhet domethënë në formacione të ndryshme. Po dua të them që mungon shumë edhe përgjithësia për ta marrë dhe ta realizuar një koncert të tillë është mjaft e vështirë. T'ia shpjegojmë pak aktorit ton se pa dirigjent nuk funksionon asnjë gjë. Siç e kemi edhe në teatr, siç e kemi në teatr pa regjisor, po mund të jetë një improvizim deri diku i mirë, po prapë dirigjenti është ai zëri i cili është i distancuar dhe dirigjon se mund të funksionon. Pak se si funksionon edhe pa dirigjent. Pa dirigjent po shumë e lodhshme. Është më e lodhshme dhe don më shumë koncentrim. Po kushti kryesor është që të jenë gjithë profesionistë, të kenë sens, din të lexojnë të gjitha elementet, dinamikat, ndryshimet e tempos, metrikat respektohet në përpikmëri dhe aty jemi marrë vesh e kemi bërë një improvizim pasi që unë kam qenë aranxhuesi i veprave dhe i kam njoft veprat kështu në thelb. Unë e kam bërë një lloj dirigjimi të improvizum, vetëm në vendet ku ka ndryshime drastike ose ka korona, Valbona e din çka është korona, është ku ndalet dhe zgjatet sipas dëshirës momentalisht. Dhe ato i kam ka korona pozitive, ka fjali korona pozitive. Ka edhe shumë më pozitive. Dhe unë e kam luajt rolin e dirigjentit, pasi që nuk kemi pas finansat mjaftueshme për me thirrë edhe dirigjent. Me dëshirë do doja që të kishe dirigjent? Po, por që kishte financa, thot sigurisht që do e kishim aty. Po shpresojmë që e kemi dirigjent. Por duhet të angazhohet pak më shumë, të pak të njerë të vjen të shikon se si po zhvillohet dhe pastaj do japim detyrën. Kërkova ndjesja, tregova arsye se nuk kam shkuar, domethënë është për koncertin tjetër atë. Obligime. Ja, jani në Shkup, ma leconi pak punën. Jo, edhe nëse e kanë koncertin tjetër në Kumanov, premtojmë që do të shkojmë të ndjekim. Unë nuk di si ta vendos atë këndoj apo të dirigjoj, me të vërtetë kam shumë problem, do të jem ajo dirigjentja që do të vazhdon të kënduari. Unë do doja ta pyesë me dirigju siguron prej. Po, për dirigjim mund ta bëj edhe unë, se nuk e kam problem ato. Jepi, dalu. Po unë do doja ta pyes shpëtimin në lidhje me përzgjedhjen e këngëve, që po më pak sa do doja të di më shumë për përzgjedhjen e këngëve gjeografike shqiptare që i kemi shumë të fuqishme. Unë do doja ta pyes cila është e kënga që
e identifikon më shumë? Cila ka dhe një trevë që të jep në një këngë që mund të thuash kjo është vula ime që me këtë këngë unë e kam atë letrën më të fuqishme në jetë që mund të bëj shumë gjëra me këtë këngë që më jep shumë mundësi. Zakonisht janë Çdo njeri ka një referencë dhe një gjë që është i mbështetur mirë. Unë muzikën folklorike e adhuroj, përndryshe tash jam në studimet e masterit në etnomuzikologji. Me të vërtet? Po. Shumë përzgjedhje interesante. Do të vish më shpesh të zbulon diçka valbon. Interesante, po. Na duhen muzika folklorike është ajo ku unë e ke atë letrë më të fortë. Emocionin e vërtet. Dhe mendoj se kjo ka qenë arsye pse edhe kam përzgjedh këngën Lulzoj Fusha. Edhe pse ka pas kaq efekt tek publiku, sepse qëllimi ka qenë dhe kur e ndjen një këngë, besoj që kthehet energjia përçohet deri tek publiku. Mund ta quajmë këtë që muzika folklorike, këngët e vjetra, të cilat i kemi i dëgjojmë, por me kohë po humbin. Nëse rikthehen në këtë stilin tënd, mund të jetë të themi një pjedestal tjetër i jetës ku mund të fillojmë një erë të re të ripërpunimit të kësaj. Kjo ka qenë ideja që ti marrim këngët, ti përpunojmë dhe përveç se ti rikthejmë, të japim shpirt pak më ndryshe. Ti ngrisim edhe në një nivel tjetër profesional. Sepse këtu tek ne kështu duken sikur janë këngë hynore, janë këngë shumë të magjishme. Bën më madhështore. Edhe gjatë përzgjedhjes jam mundu, ka qenë shumë e vështirë, sepse duhet ta kesh parasysh se kur aranzhon për oktet ose për 4 zëra të ndryshme, kufizosh sepse ka rregulla, nuk duhet takohen zërat me njëri tjetrin, nuk duhet të i kalohen ambitueset, regjistrat e zërave. Dhe gjatë përzgjedhjes duhesh të zgjedh këngë që ja vlen, që janë të mira për publikun, që përshtaten, ku mund të përdorësh teknika kompozicionale për kor, dhe ka qenë mjaft e vështirë. Edhe gjatë përzgjedhjeve ka pas shumë këngë që kam filluar me provu me i aranzhu dhe nuk janë të shtatë. Dhe gjithsej tentimi po bie në ujë, pastaj merresh me diçka tjetër. Unë jam e sigurt që të paktën përzgjedhjen nuk e ke pas të vështirë, sepse gjatë jetës e ke dashur të realizosh një koncert të tillë. Dhe prandaj ndoshta tash fillim kam pas ëndër jetësore. Po, ndoshta e ke pas edhe të vështirë që ti zgjedhësh ato, domethënë repertoarin, sepse ke pasur edhe shumë më tjera, mirë po kjo është një gjë e bukur për ta realizuar edhe në të ardhmen. Shpresoj që Okteti të jeton, të ketë jetë të gjatë, me të vërtetë po. Varësisht, domethënë edhe prej artistëve që janë pjesë, domethënë që janë super artistë të talentuar, të gjitha kanë profesionin e tyre, më shumë nga ata janë edhe solo këngëtar, profesionalisht që punojnë. Mirë po, shpresoj që me të vërtetë të jenë të zgjatë, një projekt të fillon dhe të jeton. Sepse kemi parë shumë herë në artin edhe muzikore edhe teatral, që do me thënë fillojnë projekte shumë të bukura, ka një iniciativë të papar nga të jashtëzakonshme nga artist, dhe përfundojnë shumë keq. Dhe vdesin për shkak që çështje financiare janë ose çështje të çuditshme që mund të kemi, por ky është vendi jon në këtë shtetin ton që Zoti na e ruaj dhe na e shtoft me të mira. Pasi që jemi edhe në 6 minutat e fundit të emisionit. Unë do nga regjia që nëse ka mundësi ta ndëgjojmë këngën në sfond dhe ne të bisedojmë, sepse kishte shumë emocion. Shpëtimin e kemi profesor, e kemi aranzhues, e kemi këngëtar, e shohim në skena shumë të ndryshme, është aktiv gjithmonë, nuk e di si a del pa pir kafe, nuk e kuptoj, mi po qaj ndështë ka ndonjë veti kështu më shëruese. Më thuaj, cilat janë projektet e tua, këngët autoriale, këto këngët baladat që i ke, se jazzin e ke zbuluar që jazzi është një ndër zhanret e ti të preferuara dhe është një muzician të shkëlqyer. Këtë disa këngë i kemi bëma dhe në stil jazz, këtu që i kemi a kapela në stil jazz. E kemi defekt profesional nga një ish profesor. Po, por ndryshe tash jam duke i punu 2 këngë autoriale, gjithashtu tekstet të Gjergj Fishtës, Lam të mirë, ose i dëbuemi, njëfet edhe ashtu. Dhe tjetra është atë dhejut të Fishtianës? Po, pa tjetër. Se ka një melodie. Po, dhe ka elemente folklorike të dyjat. Dhe janë njëra është më artistike, Lam të mirë, dhe tjetra është folk rock.
Çifteli. Rock. Po. Interesant kombinimi, nuk më kishte shkuar asnjëherë ndërmend që mund të lidhim të gëshëtojmë edhe rockun edhe kam një cover që e kam realizuar këngën e Ilir Shaqirit, këtu shkëlqen plisi. Është folk me heavy metal dhe ka dalë shumë interesant, projekt shumë i suksesshëm. Dhe kjo Adheu do të jetë një vazhdimsi e asaj këngës. Ka komentuar Ilir Shaqiri? Po. E ka dëgjuar? Nuk e di, e ka dëgjuar, po kam bisedu për me marrë pëlqimin për drejt autoriale, për me përpunu dhe e ka provu. Do të thënë e ka kuptuar edhe stilin dhe ajo. Ka kuptuar stilin sepse është diçka shumë e re, një kombinim që shumë vështirë duhet të shkon në mendje njeriu. Po dhe përshtatet shumë mirë, interesant. Por nëse lidhet folklorika me atë heavy metalin për shembull, që është një ekstrem shumë mirë. Nëse lidhet, atëherë me siguri që do të ketë sukses besoj. Qofse e përjetoni si të tillë. Më pëlqen mënyra e përzgjedhjes së të kaluarës dhe që mundohesh që të japësh një nuancë, një dorë për në të ardhmen që të paktën gjeneratat e reja që i kemi sot të merren nëpërmjet këtij zhanri të ri të kujtojmë edhe të kaluarën tonë se si ka qenë. Dhe pastaj mund ta gjejnë edhe burimorën se si kanë bërë deri në. Unë nuk arrit dot ta udhë që si e bën. Drejtoron nuk arrit dot të ta shpjegoj se sa shumë artista të mirë kemi, sa shumë kemi, të cilët fal rrethit, rrethanave të ndryshme që ndodhin nuk mund të dalin në sipërfaqe, mirë po ja që shpëtimi është me të vërtetë ja vjen të theksohet që është një ndër artistat që fal gjithë vështirësive mundohet të sjell vlera, cilësi në atë që e bën dhe duke munduar të gërshëtosh shumë gjëra të ndryshme, zhanre të ndryshme, mirë po edhe jam me një projekt të fundit, Oktetit, i cili me të vërtetë jam e sigurt kam një ndjenjë që do të ketë një jetë të gjatë. Edhe unë besoj që do të na bashkangjitesh edhe. Të shpresojmë që koral pas shumë kohë. Të jetë të paktën njerëz si dirigjente dhe pastaj le të fillon që të jetë pjesë. Pak i kemi dëmtuar këto kordet zanore. Është shpëtimi këtu ku me prova arrihet gjithçka. Edhe me çaj në mëngjes shpëtim. Më tha profesori se i thash profesor nuk kam kënduar me vite, më tha të duhet ta një javë. Që do rikthesh në kondicionin siç ke qenë dikur. Shpëtim mund të falenderoj shumë për përkushtimin, për ditën, për gjithë informacionin që na e dhe. Edhe të dëshiroj shumë suksese dhe jetë të gjatë edhe korit, edhe gjithë punës që e bën ti. Faleminderit në emër të anëtarëve tjerë të cilët nuk kanë mundë me ardhë. Ju përshëndetën gjithëve për mundësinë edhe për promovimin që i bani artit dhe artistëve të rinj. Faleminderit shumë. Faleminderit.